Çështjes bashkimit të madh me PDK-n, do të ishte e pritshme edhe unë e kom prit edhe para kësaj, domethonë e kom prit para se të shkojmë zgjedhjet 23-shit, që ata do të jenë bashkë në shpinë e vjetër, që zakonisht quhen këto shpitë e braktisuna. Për shkak një arsye ose një arsye tjetër, unë jam i bindun, Fatmir Limaj i duhet Kuvendit të Republikës. Fatkeqësia e zgjedhjes sistemit zgjedhor në Kosovë që na kemi nuk kemi deputet zonal, deputet zonës, që jap përgjegjësi atyne që e zgjedhin, por kemi deputet që s'jap përgjegjësi kërkujt. Ama kërkujt deputeti i Republikës Kosovës sot zgjidhet në krejt Kosovën, sepse Kosova një zonë zgjedhore dhe kujt posaçënisht nuk i jap përgjegjësi. Nuk i jap llogaridhënie. Sistemi është i çoroditun, thjesht. Sepse deputeti duhet me i përfaqësu idetë, konceptet, vizionet, punët dhe kërkesat e qytetarëve. Dhe në këtë situatë, Fatmir Limaj sigurisht që do të ishte pjesë e kuvendit, po të ishte do në disa zona, është po, po kanë propozu të njerë në 4, 8, 16, madje edhe në aq sa ka komuna me pas zona zgjedhore. Sido qoftë, Fatmir Limaj, jo veç për shkak të kontributit tij të madh në luftë, po edhe në lirinë e Republikës Kosovës ka dhënë prova. Është punëtor, disa prej projekteve.